thot mos e te froli. Për shkak se s'kemi ne, imamët nuk kanë ndërtu mesele me hadithe të dopta, unë e vetë picekit disa, që imamët e medhepit e bohanifës kanë dëshmu se janë hadithe dopta. Si përshemë, menu dorën e gjathë, mbi dorën e majtë, nën kërthinës namaz, ku të falen burrët. E gratë ku e nuj? E të gratë ku të falen në kërthinës? Gratë nërë. E po mirë, e po anifja. E po anifja. Që që falë? Me gjitha ta, s'po im në temë. Pika e burën në gratë. Mu falen gjoks. Jo pro gratë ta kupton a vret. A vret për Allah? E po mirë, ku dalin edhe nda kupton? Ku dalin edhe nude, në të nojnë durë ka, për çka këse a vret. Jo, s'ka problem, apo, vish namaz a vret. Vret namaz? Gratë e pejgamberit të Allah të mbojshin edhe fityrë. Dhe kam edhe për në banifë, që i din në kalumën. Nona tonë, pas të katërën kër e hekë, kër i collakavën komunistat burrat edhe gratë. Gratë fityrat, burrat mjekëve. Që i din, pas të katërën. Me gjitha ta e banifja dhënte se kone fitness duhet obligative që i gratë i bulen fityrat. Ha? Kishë shumë o gjallarë që ju përkosën, u rajten, u mbytën, se s'pranojshin me ek peqen, apo? Ha? Ta shë erdhen këto demokratat, jo vetëm peqen, po ja heken edhe funet. Lën kur qonë ta, pra leo të ndërshën, gratë e kanë model një badet, e jo merin Allahu,